Kush ishin kryqëzatat gjakatare që trazuan botën? Kush ishte papa që nxiti këto kryqëzata dhe cili ishte qëllimi kryesor i tij? Si vdiq papa kur mësoi lajmin se Salaudin Ejubi kishte marrë Jeruzalemin? Fillimi i kryqëzatave u shpall në këshillin e Clermontit në vitin 1095 nga papa Urbani II. Ai ishte një nga udhëheqësit e reformës Cluniac dhe i kushtoi shumë mbledhje të këshillit për të diskutuar problemet edhe veset që pengojnë kishën dhe klerin. Më 26 nëntor, kur këshilli kishte përfunduar tashmë punën e tij, Urbani u drejtua një auditorit të madh, me siguri që numëronte disa mira përfaqësues të fisnikërisë dhe klerikëve më të lartë, dhe bëri thirrje për luftë kundër muslimanëve të pabes për të çliruar tokën e shenjtë. Në fjalën e tij, papa theksoi shenjtërinë e Jeruzalemit dhe reliket e krishterët të Palestinës. Foli për plaçkitjen edhe përdhosjen që i nënshtrohen nga turqit dhe i përvijoi tablon e sulmeve të shumta ndaj pelegrinëve, si dhe përmendi rrezikun që i kanoset të krishterëve, vëllezërit në Bizant. Pastaj Urbani II i nxiti dëgjuesit e tij që të merren me çështjen e shenjtë, duke i premtuar kujdo që shkon në një fushat, heqjen e mëkateve dhe kujdo që ul kokën e të një vend në parajs. Papa u kërkoi baronëve që të ndalonin grindjen shkatërruese civile dhe ta kthenin zjarrin e tyre në një kaos bamirësie. Ai e bëri të qartë se kryqëzata do t'u ofronte kalorësve mundësi të shumta për të fituar toka, pasuri, fuqi dhe lavdi, të gjitha në kurriz të arabëve dhe turqëve, me të cilët ushtria e krishterë mund të përballej lehtësisht. Përgjigja ndaj fjalimit ishin thirrjet e dëgjuesve. Deus vult, Zoti dëshiron. Këto fjalë u bën thirrje luftarake e krishterëve. Mira njerëz u zotuan menjëherë se do të shkonin në luftë. Papa manipuloi masën. Ai luajti me faktin dhe me gënjeshtrën e madhe se muslimanët po masakrojnë kristianët në lindje, por kjo gjë nuk ishte e vërtetë. Shumica e historianëve e kanë hedhur poshtë të gjë, sepse kristianët në tokat islame kanë gëzuar gjithmonë të drejta dhe privilegje. Duhet theksuar se Papa Urbani, prej shumë historianëve, cilësohej si një ndër figurat botërore që kishte urrëtitje ndaj islamit dhe muslimanëve. Kryqëtarët e parë. Papa Urbani II urdhëroi klerin të përhapte thirrjen e tij në të gjithë Europën perëndimore. Kryepeshkopët edhe peshkopët, më aktivi mes tyre ishte Ademar de Py, i cili mori përsipër udhëheqjen shpirtërore dhe praktike të përgatitjes së fushatës. U bën thirrje famullive të tyre që t'i përgjigjen asaj, dhe predikuesi si Pietri Hermiti dhe Walter Goliak përcollën fjalët e papës drejtuar fshatarëve. Shpesh predikuesit ngjallnin një zjarr të tillë fetar tek fshatarët, saqë as pronarët dhe as priftërinë të vendas nuk mund t'i frenonin. Ata u nisën me mira dhe u nisën në rrugë pa furnizime dhe pajisje, duke mos pasur as idenë më të vogël për distancën dhe vështirësitë e rrugës, me besim naiv se Zoti dhe udhëheqësit do të kujdesen edhe që të mos devijojnë, edhe për bukën e përditshme. Këto hordhi marshuan nëpër Ballkan, për në Konstantinopol, duke pritur që vëllezërit e tyre të krishterë t'u tregonin mikpritje si kampion të një kauze të shenjtë. Megjithatë, vendasit i takuan me gjakftotësi apo edhe me përbuzje, dhe më pas fshatarët perëndimor filluan të grabisnin. Në shumë vende u zhvilluan betejë të vërteta midis bizantinëve dhe ordhive nga perëndimi. Ata që arritën të arrinin në Konstantinopol nuk ishin as pak mysafir të mirë pritur të perandorit bizantin Aleksei dhe në shtetsave të tij. Qyteti i vendosi përkohësisht jashtë kufive të qytetit. I ushqeu dhe i transportoi me nxitim përmes Bosforit në Azinë e Vogël, ku turqit u morën shpejt me ta. Kryqëzata e parë, 1096-1099. Vetë kryqëzata e parë filloi në vitin 1096. Në të morën pjesë disa ushtri feudale, secila me komandantin e vet të përgjithshëm. 3 rrugë kryesore, nga toka dhe nga deti. Ata arritën në Konstantinopol gjatë viteve 1096 dhe 1097. Fushata u drejtua nga baronët feudal, duke përfshirë dukën Gottfried të Bouillon, kontin Raimond të Toulouse dhe princin Bohemond të Tarentumit. Formalisht ata dhe ushtrit e tyre ishin në varësi të legatës papale, por në fakt ata i shpërfillën udhëzimet e tij dhe vepruan në mënyrë të pavarur. Kryqëtarët, duke lëvizur në tokë, morën ushqim dhe furagjere nga popullsia vendase. Rrethuan dhe plaçkitën disa qytete bizantine dhe u përleshën vazhdimisht me trupat bizantine. Prania në kryeqytete dhe rreth tij e një ushtrie prej 30.000 vetësh që kërkonte strehim dhe ushqim, krijoi vështirësitë për perandorin dhe banorët e Konstantinopolis.
shpërthyen konflikte të dhunshme midis banorëve të qytetit dhe kryqëtarëve. Në të njëjtën kohë, mosmarrveshjet midis perandorit dhe komandantëve të kryqëtarëve u përshkallëzuan. Marrëdhëniet midis perandorit dhe kalorzëve vazhduan të përkeqësoheshin ndërsa të krishterët lëviznin drejt lindjes. Kryqëtarët dëshuan se udhërrëfyesit bizantin po i bënin prit qëllimisht. Ushtria doli të ishte plotësisht e papërgatitur për bastisje të papritura të kalorsisë armike, e cila arriti të shpëtonte përpara se kalorësia e rëndë të nxitonte në ndjekje. Mungesa e ushqimit dhe ujit përkeqësoi vështirësitë e fushatës. Ata që duruan këto sprova, më të vështira u shpërblyen me fitoren e parë. Lufta e ashpër zgjati edhe një vit, dhe më 15 korrik të 1099-s, pas një rrethimi që zgjati pak më shumë se një muaj, kryqëtarët morën Jeruzalemin dhe tradhtuan në shpatë të gjithë popullsinë e tij, musliman dhe hebrej. Mbretëria e Jeruzalemit. Pas mosmarrveshjeve të gjata, mbreti i Jeruzalemit u zgjodh Godfrid i Bojllon, i cili, megjithatë ndryshe nga pasardhësit e tij, jo aq modest, edhe më pak fetar, zgjodhi titullin jo modest të mbrojtësit të varrit të shenjtë. Godfrid edhe pasardhësit e tij arritën të kontrollonin pushtetin, të bashkuar vetëm nominalisht. Ai përbëhej nga 4 shtete: qarku i Edesës, principata e Antiokisë, qarku i Tripolit dhe vetë mbretëria e Jeruzalemit. Mbreti i Jeruzalemit kishte të drejta relativisht të kushtëzuara mbi 3 të tjerët, pasi sundimtarët e tyre ishin vendosur atje edhe para tij. Kështu që ata e përmbushnin betimin e tyre vasal ndaj mbretit, nëse e bënin vetëm në rast të një kërcënimi ushtarak. Shumë sovran u miqësuan me arabët dhe bizantinët, pavarësisht se një politikë e tillë e tyre e dobësoi pozitën e mbretërisë në tërësi. Për më tepër, pushteti i mbretit ishte i kufizuar ndjeshëm nga kisha. Meqense kryqëzatat u kryen në kujdesin e kishës dhe të udhëhequr nominalisht nga legati papal, kleriku më i lartë në tokën e shenjtë, patriarku i Jeruzalemit, ishte një figurë jashtëzakonisht me ndikim këtu. Popullsia e mbretërisë ishte shumë e larmishme. Përveç hebrejve, këtu ishin të pranishëm edhe shumë kombe të tjera: arab, turq, sirian, armen, grek e tjerë. Shumica e kryqëtarëve ishin nga Anglia, Gjermania, Franca dhe Italia. Meqense kishte më shumë francez, kryqëtarët quheshin kolektivisht frank. Qytetet bregdetare. Gjatë kësaj kohe u zhvilluan të paktën 10 qendra të rëndësishme tregtare, midis tyre janë Beiruti, Akra, Sidoni dhe Jafa. Në përputhje me privilegjet ose dhënien e autoritetit, tregtarët italian krijuan administratën e tyre në qytetet bregdetare. Zakonisht ata kishin konsujt, drejtuesit e administratës dhe gjyqtarët e tyre këtu. Merrnin monedhën dhe sistemin e tyre të masave dhe peshave. Kodet e tyre legjislative ushtrinë në popullsinë vendase. Si rregull, italianët i paguanin taksa në emër të banorëve të qytetit mbretit të Jeruzalemit ose guvernatorëve të tij. Por në aktivitetet e përditshme, ata gëzonin pavarësitë plot. Në rezidencat edhe magazinat e italianëve u caktuan lagje të posaçme dhe pranë qytetit mbollën kopshte e pemishte për të pasur fruta e perimet të freskëta. Si shumë kalorës, tregtarët italianë u miqësuan me muslimanët, natyrisht për të marrë një fitim. Madje disa kanë shkuar aq larg sa kanë vendosur thënie nga Kurani në monedha. Kryqëzata e dytë, 1147-1149. Kur në vitin 1144, Edesa u pushtua nga sundimtari musliman i Mosulit, Zengi, dhe lajmi për këtë arriti në Europën perëndimore, kreu i urdhrit monastik të Cistercinas, Bernard of Clairvaux, bindi perandorin gjerman Konradi III, sundoi nga viti 1138-1152 dhe mbretin Luiz i Shtat i Francës. Edhe ky sundoi nga viti 1137-1180 për të ndërmarrë një kryqëzat të re. Këtë herë në vitin 1145, Papa Eugjeni III lëshoi një deklaratë të veçantë për kryqëzatat, në të cilin kishte dispozitat formuluara saktësisht që garantonin mbrojtjen e kishës për familjet e kryqëtarëve dhe pronën e tyre. Forcat që mund të tërhiqeshin për të marrë pjesë në fushat ishin të mëdha, po për shkak të mungesës së ndërveprimit edhe një plani të mirë menduar të fushatës, fshata përfundoi në dështim të plotë. Për më tepër, ai i dha arsye mbretit sicilian Rogeri i II për të bastisur zotrimet bizantine në Greqi dhe ishujt e Egjeut. Kryqëzata e tretë, 1187-1192. Nëse komandantët e krishterë ishin vazhdimisht në grindje, atëherë muslimanët në udhëheqjen e Sultan Salad ad-Din u bashkuan në një shtet që shtrihej nga Bagdati në Egjipt.
Salad ad-Din mundi lehtësisht të krishterët e ndarë. Në 1187 ai mori Jeruzalemin dhe vendosi kontrollin mbi të gjithë tokën e shenjtë, me përjashtim të disa qyteteve bregdetare. Kryqëzata e tretë u drejtua nga perëndori i shenjtë romak Frederiku i Pari Barbarossa, mbretëroi nga 1152 në 1190. Mbreti francez Filipi i II Augustus mbretëroi nga viti 1180 deri në 1223. E mbreti anglez Richardi i Parë, Zemërluani, mbretëroi nga 1189 në 1199. Perandori gjerman u mbyt në Azinë e vogël, ndërsa po kalonte një lumë dhe vetëm disa nga ushtarët e tij arritën në tokën e shenjtë. Dy monarkë të tjerë që konkurruan në Europë e quan grindjen e tyre në tokën e shenjtë. Filipi i II Augusti, në pretekstin e sëmundjes, u kthye në Europë për të përpjekur në mungesë të Ricardit të parë t'i hiqte dukatin e Normandisë. Richard Zemra Luan mbeti si udhëheqësi i vetëm i kryqëzatës. Bëmat që ai kreu këtu krijuan legjenda që e rrethuan emrin e tij me një aureol lavdie. Ricardi fitoi akrën dhe jafën nga muslimanët dhe përfundoi një marrëveshje me Salad ad-Din për pranimin e papenguar të pelegrinëve në Jeruzalem dhe në disa faltore të tjera. Por ai nuk arriti të arrijë më shumë. Jeruzalemi dhe ish mbretëria e Jeruzalemit mbetën në sundimin musliman. Arritja më domethënëse dhe afatgjatë e Ricardit në këtë fushat ishte pushtimi i Qipros nga ana e tij në vitin 1191, ku si rezultat lindi një mbretëri e pavarur qipriote, e cila zgjati deri në vitin 1489. Ajo që ka mahnitur historianët është se si u fut Salaudin Ejubi në Jeruzalem. Kur ai u fut atje, asnjë civil, asnjë bakti apo diçka tjetër nuk u dëmtua. Ai nuk derdhi gjak. Kur kryqëzatat u futën në Jeruzalem, ata masakruan me mira veta saqë xhamia e Al-Aqsas pullonte si lum gjaku. Sapo dëgjoi lajmin se Salaudin Ejubi mori Jeruzalemin, Papa Urbani II vdiq direkt nga meraku, nga urrëtia ose nga ataku në zemër. Kjo gjë ende nuk është e përcaktuar. Dëmi që bën kryqëzatat ishte i madh. Ata masakruan me mira muslimane kristian. Qëllimi i tyre ishte zhvatja, grabitja e pronave dhe pasurive të njerëzve, qofshin këta kristian apo musliman.